duhet kaluar të gjitha pengesat, e suksesi varet nga koha përfundimit të gjithë shtegut. Kështu, në garën e kërcimit me kuaj, të organizuar nga Agro Hunting Kosova, po motën pjesëmarrës nga vendet e ndryshme të rajonit, që u mbledhën në shiruk të Suharekës. Shkërcim brohaj që ka ardhur nga Shqipëria, u kënaq me konkurrencën. Kemi bërë më shumë se sa garë, kemi bërë një demonstrim, domthonë bashkëpunim ndërsjellë mes Shqipërisë dhe Kosovës. E kënaqur u nda edhe dikush që erdhi nga Maqedonia. Është hera parë që kam garu, edhe ka qenë interesant. Ky është viti i dytë që po organizohen gara të tilla në Kosovë, e që për organizatorët është më shumë çështje rekreative. Qëllimi kryesor është motivimi edhe promovimi i këtij sporti në Kosovë, pasi që mendoj që nuk është edhe as shumë i promovuar. Por Federata e Sportit me Kuaj të Kosovës nuk mori pjesë, anëse pati ftesë. Interesim nuk kanë pas, spoku me paspru një pjesëmarrës një kalorës bele. Në fund, vendi i pari takoj kalorësës nga Tirana, që erdhi si deputante në këtë garë. Suksese. Vjen si gjithë tjerët që janë sportistë që fitojnë një çmim të parë. Për garët e mbajtura të dilë në shiruk, u tha se janë vetëm hapi sezonit, pasi që organizimet e tila pritet të ketë në muaj në vazhdim.